Përshëndes dashur shikues, mirë se erdhët në audio sot, ju një me zhvillimet kryesore. Nga mësuesit, mjekët minatorët, po pretësojnë ditën e sotme për arsim mocitësor, status të veçanta po rritit pagave për të përballuar jetesën e shtrenjtuar. Shkollat po braktisen nga fëmijët, spitalet nga mjekët duke u larguar në emigracion janë thirrjet e tyre drejtuar qeverisë. Kryebashkiaku i Tiranës Erjon Veliaj doli nga dyert e organit të akuzës pas 8 orësh duke sjell gjithë situatën në favor të tij përmes retorikës se ishte në spak për të takuar miqtë e tij prokuror dhe për të ndihmuar ata në çështjen e inkineratorëve. Paralelisht opozita protestonte përpara bashkisë ndërsa mbledhja e këshillit u mbajt online. Nga aty Veliaj reagoi pas daljes nga spak duke i quajtur protestuesit stan lepurish që nuk e friksojnë. Policia e New Yorkut ka arrestuar qindra studentë të cilët protestojnë për luftën në rripin e Gazës. Universiteti i Columbia-s është paralizuar nga protesta duke çuar në pezullim të aktivitetit mësimor deri dhe në dështim të procedurave të diplomimit. Zyrtarët e lartë amerikan flasin për ndikim të faktorëve të jashtëm. Do të jemi bashkë në këtë hapësirë informative, unë jam Loneta Progni. Janë disa protestat që mbahen sot në qytetin e Tiranës për të protestuar për të drejtat e punonjësve të kategorive të ndryshme dhe të profesioneve të ndryshme. Në këto momente kam lidhje të drejtë për drejtë kolegët Ornella Joti dhe Mario Brakaj për të na treguar më shumë rreth këtyre protestave. Po e nis me njëherë me Ornelën. Përshëndes Ornella, cila është protesta që ke ndjekur deri në këto momente dhe cilat janë të tjera që vijojnë më pas? Përshëndetje Loneta, në fakt ky 1 maj duket se nuk ka qenë i zakonshëm krahasuar me 1 maj të viteve më përpara, edhe pse në fakt simbolika e ditës së punëtorëve është ajo e protestës, duke se po e shohim këtë vit. Pikërisht ka nisur me protestën e arsimtarëve, kanë qenë sindikatat e ndryshme të arsimit, të cilat kanë bërë bashkë arsimtarët në ato që ata e quajnë kauzën e përbashkët, vlerësimin më të mirë të profesionit të tyre. Është nga profesione si shton arsimtarët më të keq paguar. Kërkojnë dyfishimin e pagës së mësuesit, sigurisht buxhet më të mirë nga 3% në 5% të GDP-s, gjithashtu për të ndalet edhe emigracioni arsimtarve pasi vitet e fundit deklarojnë sindikatat, kemi të kurje të arsimtarve dhe sigurisht mungesë të dëshirës së të rinjve për të ndjekur profesionet e mësuesisë për shkak të mungesës së vlerësimit financiar ndaj tyre. Në fakt Loneta më herët kanë qenë dy sindikatat bashkë të arsimit para Ministrisë së Arsimit, të cilat janë larguar, sërish kemi një lloj ndasie mes sindikalistëve, mos marrëveshje mes tyre, dhe tashmë kemi një tjetër sindikat e cila vijon të protestojë para Ministrisë së Arsimit thuajse me të njëjtat kërkesa, vlerësimin e punës së arsimtarëve dhe sigurisht dyfishimin e pagës së tyre. Se sindikate janë bashkuar edhe sindikata e punonjësve psikosocial, të cilët një pjesë e tyre punojnë edhe në shkolla. Shumë shkurt Loneta do t'i marr të paktën një intervistë për të më sqaruar se cilat janë kërkesat e punonjësve psikosocial. Duke qenë se psikologët dhe punonjësit social në shkolla përbëjnë pjesën më të madhe të punësuarve, ne jemi bashkangjitur sot protestës së Ministrisë së Arsimit për të kërkuar rritje pagash pasi për ironi të fatit, sot që jemi në 2024, bëjmë fiks 20 vite që është implementuar shërbimi psikosocial në shkolla. Dhe i kërkojmë Ministrisë së Arsimit se çfarë është bërë këto 20 vite në çështjen e rritjes së pagës, në çështjen e përmirësimit të kushteve, pasi ka psikologë dhe punonjë social të cilët nuk kanë një zyrë të tyre në shkolla. Dhe çfarë paga e një punonjësi psikosocial është e njëjtë me pagën e një mësuesi? Jo. Jo, sot aktualisht një psikolog punonjës social paguhet me 500.000 lekë. Një psikolog i cili ka 10 vite eksperiencë në fushën e tij paguhet me 522.000 lekë të vjetra në muaj. Sa shkolla mbulon? Aktualisht nga një shkollë. Në një shkollë është implementuar një psikolog dhe një punonjës social. A mund të ti përballoni një psikolog një shkollë, sepse shkollat kanë ngarkesë, sigurisht kanë problematika dhe shqetësimet e tyre. Patjetër, prandaj kërkojmë nga Ministria e Arsimit që të rregullojë legjislacionin, të rregullojë kushtet e punës, të rregullojë statusin ton, sepse ne nuk trajtohemi as si mësues, por as si administrat. Pra në momentet kur ka rritje për mësuesin nuk ka rritje për ne, dhe në momentet kur ka rritje për administratën nuk ka rritje për ne. Pra ne nuk jemi në asnjërin nga këto kategori. Ku jemi? Faleminderit.
Faleminderit ju. Ndërkohë Loneta, siç e theksova, sot është një ditë protestash, ka filluar me mësuesit në orën 9 të mëngjesit, do të vijojmë me mjekët në orën 11 para kryeministrisë. Dhe sigurisht sindikatat e tjera kanë bërë bashkë, është sindikata e minatorve që do të ketë një tjetër protestë te kryeministria, ndërkohë që do të jenë punonësit apo sindikata e call centerve, një tjetër protestë do zhvillohet në Rinas për t'i thënë ndal, le themi eksodit të rinjve, por sigurisht aty ndodhet kolegu jon për të raportuar në lidhje me protestën e një tjetër sindikata. Pikërisht në Rinas do të zhvendosim në këto momente. Faleminderit Ornela për detajet që përcolle dhe intervistën. Do të shkojë tek Mario Braka e përditur sepse po protestohet atje për eksodin e të rinjve drejt Perëndimit. Të përshëndes Mario, si ka nisur kjo protest, nëse janë mbledhur akoma protestuesit aty dhe cilat janë kauzat? Dhe zhvillohet në aeroportin e Rinasit, duke qenë se është një ndër portat kryesore dalse të të rinjve shqiptar dhe jo vetëm, të cilët zgjedhin të largohen nga vendi për një jetë më të mirë. Është Konfederata e Sindikatave të Shqipërisë, organizatorja e një tubimi protest në shenjë simbolike për këtë 1 maj, me qëllim ndërgjegjësimin e politikë bërësve për të hartuar politika në drejtim të mbajtjes së të rinjve, por edhe fuqisë punëtore, sot si kur më parë, bizneset, si në sektorin privat, por edhe administrata publike, ka nevoj për fuqi punëtore dhe protesta ditës së sotme, cila zhvillohet në degëzimin e rrugës e cila të çon në aeroportin e Rinasit, e cila planifikohet të zhvillohet për 2 orë, në skenar është parashikuar në fakt edhe një bllokim i mundshëm i rrugës e cila të çon për në aeroportin e Rinasit, por kjo do të varet në varësi, le të themi, të zhvillimeve të ditës së sotme. Janë kryesisht punonjës të kategorive të ndryshme, të sektorëve të ndryshme, që nga minierat, katërinj, kemi një ndër protestuesit, mund të quajmë protestues, sindikalist, të lutem një prezentim dhe qëllimi që njësë këtu sot. Po, unë jam Lavdrimi Millari, kryetari i Konfederatës së Qytetit Pogradecit, kam ardhur të protestoj këtu në aeroportin të Rinasit me shumë dëshirë dhe për t'i treguar njerëzve tanë që rinia po ikën e gjitha dhe kanë ngelur vetëm mosha e tretë, që zgjon një pjesë që janë këtu, po dhe këta po mundohen që t'ikin. Arsyeja pse? Sepse të rinjtë të duhet të kemë parasysh një gjë, që mbi vendin tënd nuk u ka, dhe është e madhe, po duke patur paga më të mira, duke patur kushte më të mira, këta largohen jashtë, dhe pensionistët janë ata që sot në këtë ditë, sidomos ata minerave, protestojnë me të madhe, sidomos minatorët, sepse minatorët janë ata që kanë vënë themelet e këtij vendi, dhe këta marrin një pension qesharak, në rreth 180.000 lekë për pensionistët, për një pension minatori, të cilë nuk përballojnë kushtet e jetesës. Dhe këta, si që shikoni, kam 4 minatorë këtu në krah, këta kam për valigjet gati dhe këta duan të ikin të vend të sigurojnë disa të ardhur atje në vendet e jashme. Unë i bëj një apel gjithë rinis të mos largohet nga ky vend, sepse ky vend është i mrekullueshëm, po e bëjnë shqiptarët, nuk e bëjnë të jashmit. Apel shumë i bukur, po kemi edhe nga bujësia një sektor tjetër në cilin jeton dhe punon gati gjysma e popullsisë. Përfaqësues i sektorit bujqësor, cili është qëllimi këtu sot? Unë jam një minier, kam punuar në minier dhe sot marr 120.000 lekë. Kam punuar 12 vjet në minier. Dhe çfarë nëse do rroj unë, për shembull, që kam aq. Ju sot jeni mbledhur sa për veten tuaj, por edhe për brezat e të rinjve. Po patjetër, një mash dhe një mash lidhur me këtë bujqësisë që ne kemi këtë parullë. Po më jetë i kam larg. Jam sot më bëjnë këmbe do e nesës, më bëjnë kush do më bëjnë sa më, kush do më shikoj mua. Shumë faleminderit. Loneta, ka punonjës të fushave ndryshme, të sektorve të ndryshëm, sa po ka nisur në fakt tubimi, planifikohet, zhvillohet edhe një ecje në shenjë simbolike drejt hyrjes së aeroportit të Rinasit. Ndërkohë Mario, ne kemi mundësi të lexojmë edhe pankartat që ata kanë mbajtur në duar për këtë protestë, ndërkohë që na mësoni edhe këtë pamje të drejtë për drejta. Ndoshta mund të na ndihmosh me leximin e ndonjërs prej tyre që ta kemi edhe më të qartë. Pam një guri i rënd peshon vend. Po, ja, kemi të bashkojmë forcat kundër shpopullimit, le themi që fjala shpopullim është një ndër ato cilat, si e kuptojmë shpopullimin, çfarë do të thotë shpopullimi, si e ndjeni ju? Të mbarojnë shkollën dhe të rinë të punojnë në vendin e tyre, nuk duam që të kemi mallë për fëmijët e tonë, duam të kemi fëmijë në Shqipëri. Mos shpopullon, mos shpërndahet populli.
Ju keni fëmi? Po normal që kam dy fëmi. I keni ende në Shqipëri apo? Për momentin ka ikë quni, ka emi grua, ka... Dhe fakti që ju jeni këtu është që... Që edhe ata të mos ndjekin rrugën e atyre shumë... Normal. Duam që të mbarojnë shkollat e tyre të fillojnë punë vendin e vetë. Faleminderit. Ja. Kemi dhe pankarta të tjera, përpiquni jo të jeni një sukses jashtë, por të jeni një vlerë për vendin tuaj. Në fakt e kemi dëgjuar shpesh edhe nga politikbërësit, cilët kanë ftuar të rinjt, cilët kanë emigruar. Një tjetër pankart nga viti 1990 deri në vitin 2020, pra në 3 dekada kanë emigruar 1.2 milion shqiptar nga vendi. Ndërkohë që përveç se sa sindikalistëve, cilët kanë kaluar një pjesë të konsiderueshme të jetës së tyre duke punuar, kemi edhe të rinjt të cilët ju japin një mesazh të rinjve të tjerë. Kemi këtu të rinjt, janë shpresa e së ardhmes. Çfarë do të thotë, si e në kupton ti të rinjt janë shpresa e të ardhmes? Normal që ne jemi shpresa të ardhmes, ne po punojmë fort për të ndërtuar themelet forta për shoqërinë tonë, për vendin tonë, kështu që ne duhet të luftojmë fort që ne duhet të rrim në vend, ne të çojmë vendin tonë përpara. Çfarë do të bënte ty të rrihe në vend dhe çfarë do të detyronte të largohesh nga vendi? Sigurisht për të ndjehur në vend më të dhe më kënaqësh të një shkollë sa më e mirë, një vend punë sa më e mirë, një jetë sa më e mirë, sa më cilësore, sigurisht edhe një park sa më i lartë. Ndërsa për të larguar nga vendi të gjitha ato që prenda pak më sipër, që janë në disavantazh. Që ne po sot po luftojmë dhe dua të ngrejmë zërin për këtë gjë. Ti ndërkohë je në proces studimesh, nëse mund të pyes? Jam maturante në gjimnazin Sami Frashi, kështu që dhe faza e maturës është ajo kur të rinjt vendosin nëse ti ku po anon. Unë aktualisht bëjnë në Tiranë, kështu që këtë vide unë dhe vendos për studimet e mija, për jetën time, kështu që është një vind shumë vendimtar jetës time. Shqipëri apo jashtë? Shqipëri sigurisht. Shqipëri është vendi ynë, vendi ku jemi lindur, jemi rritur, kemi mësuar gjithçka, kështu që ta çëm këtë vend përpara, jemi ne, kështu që duhet të luftojmë fort dhe të jemi gjithë së bashku. Shumë faleminderit. Ka në shenjë simbolike për shkak se valixha është bashkëshoqëruesja e atyre të cilët zgjedhin të largohen, kështu që një pjesë e të rinjve kanë zgjedhur që në simbolik të protestës të kenë edhe valixhe, mjet i cili ju duhet atyre të cilët vendosin nga Shqipëria. Të lutem, kjo valixhe çfarë simbolizon? Simbolizon që të rinjt po largohen duke gjetur një ku të kërkuar një jetë më të mirë me standarde më të larta, njëkohë që nuk e afrohen vendin këtë. Ju vet keni fëmijë, keni të afërm? Po. Po, një nga fëmijët e mi është jashtë. Ka ikur për arsye se s'kishte, për arsye ekonomike. Nuk pa perspektivë këtu dhe u largu. Çfarë duhet bërë në gjykimin tuaj që të rinë të rinë vend? Duhet një politikë më e mirë, më sociale nga ana e qeverisë, sidomos të kërkojnë për këtyre ndërmarrjeve, fason që kanë një pagë shumë të ulë, shumë diskriminuese. Kjo pankartë lexon 56% e shqiptarëve duan të largohen nga vendi. Sigurisht që statistikat janë të interpretueshme, po besoj që edhe ai bashkëbisedim që ju keni me të afërmit konfirmon të njëjtën gjë apo jo? Po, po, kjo është e vërtetë. Ndaj edhe ne kemi shkruar dhe bëjmë thirrje. Kjo është një shumë e madhe domun që njerëzit kërkojnë të largohen. Kur do të ishte e kundërta, do të këta do të rrinin këtu për një perspektivë më të mirë. Qeveria do të bëjë politikat sociale dhe sidomos për pagat e punonjësve që janë shumë diskriminuese. Shumë faleminderit. Në fakt për herë për 1 maj ka pasur marshime, ka pasur protesta, dhe nuk kam munguar as simbolika e të rinjve, ndërkohë që këtu kemi një zonjë e cila zonjë. Mund të lutem? Okej. Dhe ajo që në farë njëri ka dhe një tjetër vlerësim apo një... Pavarësisht se kanë dalë aty për kauzat e tyre, madje duke u shoqëruar edhe me fëmijët përdora. Të kenë shërbime dhe akses të shërbime të tjera komunale dhe sociale. Po, është e kuptueshme. Isha duke thënë që në fakt që për herë në çdo 1 maj ka pasur tubime, ka pasur marshime, ka pasur protesta, por duket sikur kriza e fuqisë punëtore, largimet nga vendi kanë kthyer vëmendjen e të gjithëve sikur më parë tek të rinj, tek individët dhe ndaj dhe ky 1 maj duket ndryshe, ditë ndërkombëtare e cila në Shqipëri në fakt më shumë është festuar sesa protestuar, por ajo ato zhvillime demografike që kanë ndodhur, azilet e shumta që vazhdojnë të kërkohen jashtë vendit si nga të rinj, por edhe grupmoshat e tjera, duket se kanë shtyr sindikatat, por edhe qytetarët të thjeshtë të bashkohen dhe të kërkojnë më shumë politika sociale në drejtim të mbajtjes së të rinjve dhe shtresave të tjera të popullsisë në vend, sepse përndryshe humbja kapitalit njerëzor, siç e thon edhe njësër raportesh ndërkombëtare,
do ta çonte ekonominë e vendit vendin në një udhë pa krye, pra në një krizë thellë ekonomike, sociale, e cila do të kishte shumë pak alternativa zgjidhjeve. Dhe do ta shporim korrupsionin. Ka filluar ashtu protesta edhe me thirrjet e saj, kemi e cila po shkatron familjet tona. Jan shumë nana dhe motra që janë veshur nxeza. Kemi edhe përfaqësuesit e sindikatave, të cilët janë duke mbajtur një fjalë. Nuk është se gjejnë jetën më të mirë, bëjnë punë të rëndomta, bëjnë punë të normave të caktuara. Edhe këtu biznesi po e vuan të sjelljen e pashembull, të paskrupullt me punonjësit shqiptar, të cilët i kanë trajtuar tamam në disa raste si slavër. Nuk i kanë paguajtur si duhet dhe tani kërkojnë punonjës nga vendet e treta. Pranej, më mirë, mani shqiptarët, mani të afërmit tuj, familjarët tuj, gjakun tuj, atë dheu është i shqiptarëve, jo i pushtetarëve të korruptuar. Roft një maj, roft klasa punëtore, roft sindikata, roft konfederata e sindikatave të Shqipërisë. Ishte kjo një pjesë fjalës një prej përfaqësuesve të sindikatës. Mirë, Mario, na bëri një pasion fakt të gjitha sa i që gëzimin e manifestojnë për të drejtat e tyre. Një pjesë të shqiptarëve sot i kanë në vendet e tyre të punës duke punuar. Kjo nuk është e drejtë. Siç e thanë dhe kolegët, pas sindikata nuk ka drejtësi. E qartë. Ndërkohë që bllokuar ende Mario, ndërsa i kemi dëgjuar pak edhe thirrjet e tyre edhe përmes pankartave, kemi parë se cilat janë kauzat që shkojnë gjitha në një drejtim tek largimi i trurit apo i të rinjve jashtë vendit. Unë të falenderoj për lidhjen e drejtë për drejtë dhe për pasqyrimin e çdo detaji nga protesta deri në këto momente. Faleminderit Mario. Vjeme të tjera zhvillime, kryebashkiaku i Tiranës Erjon Belia i doli nga dyert e organit të akuzës pas 8 orësh duke sjell gjithë situatën në favorin e tij përmes retorikës se ishte në spak për të takuar miqt e tij prokuror dhe për t'i ndihmuar ata në çështjen e inceneratorëve. Mëngjesin e së martës Erjon Belia u paraqit në spak për të dhënë deklarime në kuadër të hetimit të kësaj strukture për inceneratorin e Tiranës. Edhe pse i mbërritur aty për tjetër qëllim, përballjen e parë të ditës e pati me disa qytetarë të revoltuar, mes të cilëve edhe ish deputeti demokrat Klevis Balliu. Jep pariu me 100 euro makinë. Kryebashkiaku i Tiranës ishte thirrur në spak për të paraqitur në orën 10:00, por ai kaloi pragun e godinës gati 1 orë e 10 minuta më herët. Për këtë shkak, për plot 45 minuta, u detyrua të priste në mjediset hyrse të godinës, në shoqërinë e dy vartësve të tij dhe oficerëve të gardës. Mëtej për 7 orët në vijim, Velia u mor në pyetje në cilësinë e personit që ka dieni, mbi rrethana të hetimit të spak për inceneratorin e Tiranës. Ndërkaq, incidenti i mëngjesit rezultoi mjaftueshëm që policia të katërfishonte radhët e saj para spak. Kur Velia i doli nga prokuroria e posaçme, para bashkisë së tij kishte nisur protesta. Kryebashkiaku u tregua i kursyer në ndarjen e detajeve të deklarimit të tij, por jo në superlativat ndaj spak dhe agjentëve të BKH që ju referua si koleg. Do dua që të falenderoj kolegët e spakut, më ka rritur bindjen që është bërë një investim për sëmbarin në Shqipëri. Është krijuar një institucion serioz. Isha këtu si bashkëpunëtor, kisha kohë që kisha kërkuar një takim, patëm një ezaurim total të çështjes së inceneratorëve. Të dy kolegët hetues më kanë kërkuar që për çështje të hetimit edhe për çështje të sekretit hetimor, duke qenë se Bashkia e Tiranës ka sjell dhe disa prova të tjera, më kërkua dashamirësisht edhe për çështje etike që të mos i ndaj me gazetarët. 20 minuta më vonë, nga mbledhja e Këshillit Bashkiak të mbajtur online, Velia i inkurajoi kreun e SPAK me sloganin e socialistëve, ndërsa ironizoi kundërshtarët politik. Ata që janë frikacak janë ata që nuk shkojnë SPAK. Nuk shkojnë SPAK. Po unë dua të inkurajoj Altin Dumanin, skuadrën e tij, të dy sektorët dhe të korrupsionit dhe të krimit ecni vetëm përpara. Kështu që nëse janë burra këta që flasin për ditë, le të zbresin nga balkoni Saliut të shkojnë SPAK. Le të zbresin nga paralelja Ilir Meta të shkojnë SPAK. Po këta nuk janë burra. Le të rrinë lepujt ditën natën. Nga Bashkia e Tiranës nuk na heq askush përveç popullit të Republikës së Shqipërisë që banon dhe voton në Tiranë.
Për kontratën koncesionare me vlerë 128 milion euro të inceneratorit të Tiranës, aktualisht pohetohen nga SPAK nën masa sigurie 15 persona, me së cilve edhe 2 ish drejtorë të bashkisë së kryeqytetit. Me skenar të menduar mirë nga opozita, do të vijonte edhe protesta e radhës përpara bashkisë Tiranës. Teksa dihej që kryetari Veliaj do të ishte në SPAK, por edhe që do të kishte një mbledhje të Këshillit Bashkiak, opozita dhe mbështetësit e saj u mblodhën në orët e pasdites për rreth 4 orë bashk me vizitën e tyre poshtë balkonit të Sali Berishës. Përplasje me policinë, fjalime dhe kërkesa për dorëheqje ishin refreni kësaj proteste të gjatë. Teksa ora shënonte 16:00, këshilltarët e opozitës u paraqitën në godinën e Bashkisë së Tiranës për të marrë pjesë në mbledhjen e Këshillit Bashkiak, por derën e gjetën të mbyllur. Dera mbyllur me çelës dhe me zinxhir ishte një arsye më shumë për opozitarët që të hidhin akuza në drejtim të kreut të bashkisë, Erion Veliajt. Pse refuzojnë të përballen? Pse kanë frikë të dalin para nesh këshilltarët e Erion Velis dhe vetë Erion Veliajt, të thonë se ku kanë shkuar 30 milionë euro të PSD-s? Qytetarë ndërko nisën të grumbullohen në sheshin para bashkis, ku thirjet edhe këtë herë ishin të njëjta. Me skenar të paracaktuar dhe me fjalimet të përqendruara kundër kreut të bashkis, duke se protesta do të ishte e qetë, por as këtë herë nuk mungoj molotovi. Për 6 orë me radhë, a i ka deponuar para prokurorve në lidhje me këtë vjedhje e cila për nga përmasa dhe lojë, është unike i cili as nuk skuqet në shtet. E kur mbaroi molotovi, drejt bashkisë nisi hedhja e vezëve, frutave dhe perimeve, ku qytetarët treguonin ndjenjatën e tyre. Biri i qytetit kanë vendosur të jetojnë këtu. Teksa opozitarët protestonin, Erion Velia arriti që të hynte në zyrin e tij dhe mori pjesë në mbledhjen online të Këshillit Bashkiak, duke acaruar më shumë turmën. Vendimet kanë asnjë burrni, nuk kanë asnjë nder dhe vendimet më të rëndësishme për të respektuar këta njerëz qytetit, apo dhe për më të doptit që kanë nevojë për këtë ndihmë, janë sot duke i sabotuar me këtë rrethim qesharak. Pas këtij njoftimi, këshilltarët opozitar tentuan hyrje në godinë, por gardhi metalik dhe ai policor u pamundsoi futje brenda ndërtesës. Apo u hapka sipas dëshirave të njerëzve? Teksa përplaset mes uniformave blu dhe qytetarëve vijonin, një prej punonjësve të policisë humbi ndjenjat. Ndihma e parë u dha nga mjeku Ilir Ali Mehmeti. Ndërkohë dhe protestuesit i erdhën në ndihmë duke i hapur rrugën ambulancës. Pas këtij akti humanitar, vijon sërish përplasjet, këtë herë në një kënd tjetër, ku këshilltarët bashkiak tentuan sërish hyrje në godinë. Edhe kjo tentativë dështoi, duke shtuar tensionet në radhët e qytetarëve, të cilët nisën heqjen e gardhit metalik. Pas këtij akti, kundërpërgjigja uniformave blu ishte më e ashpër, duke hedhë gaz lacielës mbi turmën. Gazi lacielës shënoi edhe fundin e tentativave për të hyrë në bashki, por aktet e dhunës vijuan, ku nuk mungoi as hedhja e gurve në drejtim të godinës. Me thirrjen për qetësi të organizatorëve, qytetarët nisën të shpëndashin, ku një pjesë e madhe e tyre marshoi drejt banesës së Sali Berishës. Lideri historik i demokratëve i priti në balkonin e banesës së tij, ku qëndroni izoluar për 4 muajsh dhe i falënderoi për qëndresën e treguar. Por ulëm me nderimin më të pakufishëm para jush. Por ulëm me nderimin më të pakufishëm para guximit tuaj, para fitores tuaj, para betejës që bëhet sot më epikja në 13 vit të fundit. Kaosi i krijuar para bashkisë të Tiranës i la vendin qetësisë, ku edhe këtë herë e gjithë zona u konsiderua si një skenë krimi. Nëse Veliaj nuk do të shkonte vullnetarisht, ai do të shoqëroi forcërisht në SPAK. Kështu u shpreh në debat kandidati për Bashkinë e Tiranës në zgjedhjet e fundit nga opozita Belind Kolliçi, teksa kërkoi marrjen në hetim të Veliajt edhe për aferën 5D. Kolliçi paralajmëroi se do të publikojë dokumente, detaje të reja
për vdekjen e të riut Ardit Gjoklaj në landfillin e Sharrës. Nëse ai nuk ka justifikim të ligjshëm për të munguar, do të shoqërohet me forcat e policisë gjyqësore. Pra, gënjeshtra e radhës. Do me të nësa era i thot diçka, duhet merë një krejt kundër të. Para duhet sqarojmë opinionin publik që sot Velia nuk ka qenë i çritur për të ezauruar gjithë problemet që i ka me drejtsinë, sepse ai sot ka ezauruar në një farë mënyre përgjigjet për pyetjet që janë bërë sot, ditën e sotme, vetëm për incineratorin e Tiranës. Mos harroni që afera që në fakt i ka rrëzuar maskën dhe propagandën sistemit korruptiv dhe të korrupsionit që është futur në Bashkinë e Tiranës me futjen e Veliajt është 5D-ja. Dhe për këtë çështje ai ende nuk është pyetur. Kështu që pritshmëritë mia janë që pa diskutim në ditët në vijim apo në javët në vijim, ai do duhet të rritet edhe për 5D-n sepse është personi kryesor përgjegjës. I gjithë shtabi i elektoralit 14 majit është i kapur në vjedhje. Prisni sepse do nxjerr dokumenta zyrtar dhe do nxjerr dokumenta financiare që tregojnë lidhjet financiare të personave që kanë qenë të përfshirë në momentin e tragjedisë, humbjes së jetës Ardit Gjoklajt, dhe personave që më pas me lidhje të drejtë për drejta dhe me persona kyç, në rastin konkret me Redi Mollën e 5D-s që sot është në burg, familjar të tij të afërt, janë në lidhje financiare me persona që kanë menaxhuar landfillin dhe kanë menaxhuar edhe dëshmitë dhe të gjithë procesin më pas që është mbyllur në një kohë rekord nga prokuria e Tiranës në rast në humbjes së Ardit Gjoklajt. Pra dënjetët e emra nga 2016-2017, dosje tjetër? Do t'i rikthehemi incineratorit, patjetër kam dhënë atë reja për transferat në offshore. Rish drejtuese në prokurorisë së Tiranës Elizaveta Imeraj, thirrja e Veliajt në SPAK e çon hetimin për incineratorët në të tjera kënde. Sipas Imerajt, tashmë po hetohet e gjithë afera, ndërsa ish deputeti i Partisë Demokratike Klevis Balliu akuzoi SPAK-un për standard të dyfisht, duke ju referuar arrestit shtëpiak ndaj Salim Berishës. Hetimi i incineratorëve si afer është fokusuar në veprime individuale të kryera nga subjekte që janë akuzuar dhe më pas dhe dënuar nga shkalla e parë. Thirrja e kryetarit të bashkisë besoi çfarë do lloj cilësie të ketë patur ai, po e deklaroi vetë që ka cilësinë e personit që ka dieni për rrethana të hetimit, e çon hetimin në një kënd vështrim tjetër. Tashmë po hetohet e gjitha, pra po hetohet pjesa se si ka nisur procedura dhe të tjera me rast, sepse këto janë elementet në cilët kryetari i bashkisë mundet që të jetë kontributuar në përgjigje përgjigjes ose jo. Dhe këto do ta nxjerr hetimi. Domethënë, më tamo është identike person në dieni për liderin e opozitës, për cilin kërkojnë mas arresti. Erjon Veliaj s'ka mas arresti. Pavarësisht se për Salim Berishën kanë hetuar prej 3 vitesh. Së dyti, problemi me incineratorët janë parat. Këta e konstatojnë incineratorin se një aferë korruptive, në regull. Do kohetimi, në regull. Ka arrestuar disa, në regull. Duhet vërtetuar a ka lidhje dhe ky, në regull. Bëjti hetimet. Prokuroria bën detyrën e vetë, se sa kohë do, e di prokuroria. Por parat vazhdojnë paguar. Ku janë parat? Korrupsioni ndalohet kur ti blokon parat. Dhe kjo është qoftë për 5D-n, të cilën ne kemi 4 vite që e themi, tani më thoni ju. Ta paguen me mira SPAK-u. Kanë marrë nga FBI-a, byroja, çfarë i kanë, gjithë ky investim i madh. Ta thon Amerika, Gjermania, Franca, gjithë bota. Po më si ka mundësi i gjen Belind Këlliçi këta 5D-s dhe nuk i gjeka prokuroria? Në shkëm djekim në këtë moment e drejt për drejt punimet e komitetit drejtues kombëtar të Partisë Lirisë, ku po fletë zoti Meta. I reformi servis, të cilat arrin të mbledhin të ardhura deri në nivelin e 41, e 42, e 42.6% të produktit të brendshëm brut. Ne nuk kemi aventurë erë që ti referohemi Danimarkës, ajo ka 60% apo. Po do ta realizojmë këtë, pse? Se ne që po të shërënjosim nepotizmin si fenomen në partinë tonë sot, ne do të shërënjosim prej se 4 orë në administratën shtetërore. 500 lidhje nepotike. Tatimet organa, 500 lidhje nepotike. Burre, grua, kunate, vlaje, motore, kudiu, 500 lidhje nepotike. Normale që s'ka se si tjetë nivelit të ardhurve aty ku sundon ligji, ku sundon meritokrasia, si që janë vëndet e tjera.
Dhe ne do realizojmë duke ndërtuar një sistem fiskal gjithë përfshirës dhe të drejtë, për të siguruar që të gjithë të paguajnë një barë të drejtë tatimore. Një sistem fiskal pa diferencime, pa përjashtime dhe trajtime preferenciale, të cilat nuk kanë impakt ekonomik dhe social për vendin. Një sistem fiskal me një numër sa më të vogël të taksave dhe të qëndrueshëm, pra sa më të thjeshtë, duke ulur informalitetin ekonomi në të gjitha format dhe veçanërisht të punësimit, duke rritur performancën administratës fiskale dhe luftën kundër korrupsionit, duke përmirësuar administrimin e borxhit publik dhe uljen e kostos së shërbimit të tij. Shqipëria, për shkak të korrupsionit galopant të rilindjes, që është ndër vendet e para në botë, mbledh të ardhurat publike shumë më pak se vendet e rajonit që përmenda më parë. Në vitin 2023 Shqipëria mbledh 28% PPP-s, kur ndërkohë Bosnia mbledh 41% të PPP-s. Ndërkohë që Malizi mbledh 42%, Serbia 42.6%. E pra, kjo diferencë me mesatarën e këtyre tre vendeve të rajonit ton prej 14%, nëse nuk do të videshin dhe do të mblideshin, pra do të administroshin, nuk do të ishin ato 500 lidhje nepotike të atime dogana që ka rilindje sot. Mos kalojmë pasaj tek drejtësia që vetëm në një prokurori janë 7 familjar, aty kalojmë pak më vonë. Pra, kjo do të thotë, këtë 14% që është tërësisht i realizueshëm, në sajt atyre politikave që theksova më parë, dhe që rënjohësjes nepotizmit të atime dogana, në mënyrë të veçantë, do të thotë 3.3 miliard euro shtesë në një vit. Pra, 3.3 miliard euro do të fitoj Shqipëria dhe Shqiptarët vetëm nga administrimi i ndershëm dhe i përgjeshëm me profesionist të ekonomisë dhe të mbledhjes të ardhurave. 3.3 miliard euro do të përfitoj Shqipëria nga shtërënjosja e nepotizmit në tatime, në dogana dhe gjithë administratën që meret me administrimin e të ardhurave. Me 3.3 miliard euro shtesë në vit dhe për 4 vite, ju e dini se sa shkon apo. 13.2 miliard euro. Gjë që është tërësisht e mundshme të realizohet. Po sa i bie 13.2 miliard euro, i gjithë borxhi që ka Shqipëria. Po sa i bie 13.2 miliard euro, i bie që një familje me 4 veta mos paguaj 16.000 e ca euro, po t'i ketë për vete. Pak është për një familje shqiptare kjo? Jo, është një shpëtim, është një shlirim, është një frymarrje. Është një investim i madh që mund të bëhet. Modeli ekonomik i Partisë së Lirisë do mbështetet te nxitja e prodhimit vendas dhe te rritja e eksporteve. Ne kemi i model ekonomik shumë të qartë për ta kthyer vendin në fuqi eksportuese. Modeli aktualisht ka dështuar totalisht të orientoj ekonominë drejt rritjes së eksporteve, qëllimisht. Sepse qëllimi është shkatrimi i prodhimit vendas. Qëllimi është dominimi i importeve. Qëllimi është ekonomia e kullave e pastrimit të parave. Ky është qëllimi. Dhe të detyrojnë shqiptarët të largohen nga vendet. Të detyrojnë biznesmenët e ndeshëm të arsyesin fabrikat atyre që merren me industrinë e drogës që komandon Edi Rama. Eksportet jo vetëm që s'janë rritur në periudën 2000-2023, por përkundazi ka mësuar një ulje nga 8.7% e produktit të brendshëm bruto në vitin 2000 në 8.6% të produktit të brendshëm bruto në vitin 2023. Ndërkohë, Maqedonia e Veriut në vitin 2023 ka një nivel të eksporteve në 57% të produktit të brendshëm bruto. Prandaj kemi marrë modelin e Maqedonisë e Veriut. Nuk e marrë se thjesht kam unë një simpati për Gurevskin apo për Vëmëron. Apo jo, profesor? Në shkojmë midi gjithë kështu si qemi, dy tre autobuza, edhe të shikojmë shkupin një, shkupin dy. Që i kemi qënë me zonjë Bruna Paskali, që në 2013, e që në sëmurë zotë Ameta, e së në erdi, që ta shikonte, pa e dinte si model, pa e dinte edhe se shmendon të kryri linda si kështu që s'kishe pëse arzion të kohën kotë. Shkupi një, shkupi dy, dursi një, dursi dy, gjitha ta që janë nga dursi, për tre muaj bëjmë ne, pushtet.
është gjëja më e lehtë, gjëja më e thjeshtë që mund të bëhet. Edhe është një shlirim e një shpëtim jo vetëm për Durrësin, por edhe për shumë zona të tjera rreth Durrësit. Pa folur këtu për Fierin, pa folur këtu për zonat e tjera. Ndërkohë, Bosnia e Hercegovina e ka këtë tregues 41.6% të produktit të brendshëm bruto. Dhe Serbia 35.6%. Që se Serbia da kishte 65%, ne do merim modelin e Serbis, do merim modelin më të mirë. Po modelin më i mirë është i Maqedonis, që në pak vite e qoj Maqedonin nga vëndin 94 në bot, e qoj në vëndin 10 në bot, vëndin 5 në Europë, po pas krujt, pas Danimakës, pas Suedis, pas Finlandës, pas Hollandës, pra vëndet e veriut, vëndet më zhvilluara të kontinentit. Dhe si e bëri, duke vënë atje në gjithë promocionet për të tërhequr investitorët, duke vënë Shkupi është 200 km larg Durrësit. Ne në Durrës jemi 200 km larg Shkupit, 2000 km larg Shkupit, apo jo? Pra Maqedonia arriti këtë përmbysje në pak vite, duke thënë Shkupi është 200 km larg Durrësit. Ne jemi në Durrës, po jemi 2000 km larg Shkupit përsa i takon klimës së bërit biznes. Maqedonia ndërruar trato qeveri. Kemi dëgjuar kështu zotin Meta që po flet përpara anëtarëve të Komitetit Drejtues të Partisë Lirisë, duke bërë kështu krahasime të ekonomike edhe me vendet e rajonit që janë shumë pranë nesh dhe mund të kenë shifra të tjera sa i takon produktit brendshëm bruto apo të dhënave të tjera ekonomike, ndërsa ne do të vijojmë me të tjera informacionet duke u përshëndruar kryesisht e protestat. Janë minatorët dhe ish minatorët që kanë bërë një marshim nga sheshi Skënderbej drejt kryeministrisë, në lidhje të drejtë për drejtë, kam kolegen Angela Celibashi për të na treguar pak më shumë rreth kërkesave të tyre përpara kryeministrisë në këto momente. Angela, të përshëndes, cilat janë kërkesat e tyre pas kësaj rruge që ata kanë përshkuar për të arritur deri te kryeministria dhe patjetër cilat janë edhe pankarta që ata kanë sjellë me vete, nëse kanë disa prej tyre, pra që transmetojnë kështu edhe kërkesat të shumta që mund të kenë. Të përshëndes, minatorët sa kanë bërë para kryeministrisë, kërkesa të kryesore është statusi i minatorit, pikërisht me këtë status edhe për këtë status dhe me thirrje për miratoni statusin e minatorit, kanë bërë marshimin nga sheshi Skënderbej në drejtim të kryeministrisë. Gjithashtu kërkesa të tjera kanë qenë edhe ajo për kushte më të mira dhe sigurinë e jetës në vendet e tyre të punës dhe gjithashtu edhe për paga dhe për pensione më të mira për ta. Aktualisht që ne po flasim, janë edhe duke folur edhe duke artikuluar kështu kërkesat e tyre minatorëve, të cilët janë përpara kryeministrisë siç e theksova, e pritet që orët në vijim të bashkohen edhe sindikata të tjera të fushave të ndryshme në Shqipëri në lidhje me datën 1 maj edhe me protestën për 1 maj, por fokusohemi pikërisht tek protesta e minatorëve dhe tek kërkesa e tyre kryesore që është e statusit të minatorit. Ndjekim në këtë moment edhe një deklaratë, një rrëfim të njëjtë të minatorëve, të cilët tregojnë pikërisht se çfarë në çfarë vështirësi hasin gjatë kohës që ata punojnë apo edhe më pas kur ata kanë dalë në pension dhe me çfarë vështirësi ekonomike përballen. Ka vjen para vjen e lekë tonë. Sa po vojmë kemi derdhur gjakun. Po rrim rrugëve, nuk kemi fuqi punojmë, nuk na dhet pensioni për ilaçe. Prandaj ju lutem shumë të marrim masa qeveria, një deputet atje merr 3 milionë gjysmë e bën patuta. Se se diskuton punën tonë parlament. Neve do bëjmë protesta, nuk do ndana. Dhe sa të jemi, se na kanë ikur shokton, kanë vdekur shumë minator. Shumë falenderoj për mbetjen. 3000 minatorëve. Të nderuar minator, të nderuar punonjës të medjes, juve të medjes ju falenderojmë që ju jeni nga dëshmëri këtu sa herë që ne vim. Miq minator, ish minator dhe minator aktiv që janë akoma vazhdojnë punën.
shtresa jonë është e diskriminuar. 25 vjet ka që ne kërkojmë statusin dit pas dite, muj pas muj dhe vit pas viti. Asë një qeveri nuk i bje me në kjo shtres. Prandaj, ju bëjmë thirrje në ratë parë kryeministit shqiptar, Zotit Edi Rama, ministrit linjës, dhe gjithë ministrave për të cilët janë në këtë linjë. Të shikojnë këtë shtres të diskriminuar, të kthejnë sytë të këto dhe të ulen me ne. Ka kohë që i ka shkuar kërkesa Zotit kryeministit. Letë na pranoj grupin e punës dhe të ullet me te. Ne kërkëm status. Duam status. Duam status. Duam status. Duam status. Duam status. Të ndëruar pjesë marës, që unë herë pas herë ju falenderoj. Ne nuk do të reshtim sa të kemi jetën tonë duke kërkuar. Por dhe jetë një turpi mos për qeverin shqiptare, sepse po e marrin vesh gjithë kancelerit e Europiane dhe Amerikane. Si të shkënë të shtetë, si të shkënë Europë, duke diskriminuar këtë ishë minatorë të shtresë ka të vujtur. Kjo është diskriminimi, a kështu shkohet në Europë. Ju lutmi, ne do të sensibilizojmë gjithë kancelerin. Pra ne, edhe njëherë thirrje kryeministit, ta mori seriozisht këtë se ne nuk dërreshtim me protestat tona. Faleminderit, mirënjohja. Faleminderit. Zoti kryeministër, ju keni deklaruar që kush ka të drejtë të rrijë poshtë zyrtime. E kush ka më shumë të drejtë se minatorët? Një nga shtresat më të vuajtur të shoqërisë, edhe në shkallë botërore. Diktaturat nuk i do njëri. Në kohë të diktaturës, minatorët jetonin më mirë se popullata. Tani janë kthyer në lëmosh. Zoti kryeministër, ligjet që ke për minatorët janë shumë të neveritshme, janë shumë kriminale. Të marrë të punojnë minator 13 vjetë, 20 vjetë, nën tokë, edhe 30 vjetë, dhe të marrë 250.000 lekë, tjo është e pafalshme. Prandaj, ju bëj thirrje, ju keni premtuar statusin e minatorit. Statusi është në shqyrtar, plenë shqyrtarën e ke kuvendi i Shqipërisë. Tani, do t'ju lutem që në nderin tuaj që ta minatori statusin e minatorit. Tani, nuk do të gjelet fishman në jetë në qëfë se ti nuk e vendos. Ti e fajtori kryesor për statusin e minatorit. Kemi takuar shumë ministra, ish kryeministra, dhe thonë e ka ndorë Rama. Ti tani e Zeusi për minatorët, në qofë se ndëgjon këtë, të lutem shumë, veni gishtin kokës, sepse lekt janë aty, e kanë logaritur specialistët më të mirë, dhe tani ka rënë, dhe me thonë, qofë se ka qënë shumë e modhe, tani ka rënë sepse nga kjo botë lagon 500 minatorë. Duke ju falenderuar të gjithë medjave dhe minatorët që marri pjesë këtu, do t'ju lutem shumë, zotë kryeministër, edhe njerë miratuar statusin e minatorit. Keni miratuar loj statusesh. Të gjithë proceset jenë më të vështira, por statusin minatorit është mëjtë mëzdoshëm. Në qoftë se ti vendos që ta qështë në referendum dhe populli nuk e miraton, atëherë nuk e kërkojmë. Sot e 1.000 vjetë. Kemi të gjuar kështu kërkesat e minatorve dhe ish minatorve që janë të përqëndruar atë statusi i minatorit, të paga më të larta, të pensione më të larta, duke pasur parasysh se me pensionet që marrin ata që kanë qenë minator, nuk mund të blejnë as ilaçet, sidomos edhe për sëmundje profesionale që në këtë kategori janë të zakonshme. Do të vijojmë me të tjera informacione. Kryeministri Edi Rama e shfrytëzoi të martën për të larguar zhvillimeve politike duke shkuar në veri të vendit. Nga Lugina e Thethit ku vizitoi një prej investimeve më të reja turistike, Rama paralajmëroi amnisti për të gjitha ata që kanë ndërtuar pa leje në këtë zonë.
duke përsëritur ftesën për emigrantët që të kthehen e të investojnë në agroturizëm, kryeministri Rama premtoi edhe më shumë lehtësi fiskale për këta të fundit. Larg zhvillimeve të politikës dhe drejtësisë në shoqërinë e kryebashkiakut të Shkodrës Benet Beci e ministreve Spiropali e Kumbaro, kryeministri Edi Rama e kaloi të martën në veri të vendit. Nga Lugina e Thethit, ku vizitoi një prej investimeve më të reja turistike, Rama paralajmëroi amnisti për të gjithë ata që kanë ndërtuar paleje në këtë zonë. Ju keni ndërtu paleje këtu, sepse, jo sepse keni zaptu tokën në një tjetër, asë sepse nuk keni dashë në maleje, po s'keni pas mundësi të merni qëllifikatën e tokës që datë. Kjo është si shumë edhe kjo. Si që e thua, kjo është moralitetë. Edhe ato janë pjesë e kësaj paketës që të vifshim, që ne përpunojmë edhe besoj që dhe nga qërëshori do da kemi gati këtë paketës. Duke përsëritur ftesën për emigrantët që të kthehen e të investojnë në agroturizëm, kryeministri Rama premtoi edhe më shumë lehtësi fiskale për këtë të fundit. Nuk bëjmë ndonjë një gjë, po mendojmë të bëjmë ndonjë gjë tjetër që të mbështesim për një periudhë kohë pa taksa fare. Që mos ketë asnjëloj vetëm këto sigurimet e punonjësve. Dhe e treta, dhe vendosëm dhe një fond mbështetje financiare. Në përpjekje për të bindur banorët e zonës se pse ja vlen të investojnë në Theth, kryeministri Rama dha edhe këto argumente. Po, ajo që sot nuk diskutohet më është që rruga është hap, këtu gjithmonë më shumë njerëz vinë, s'ka nevojë me shku më ju në Itali, në Angli, në Gjermani, se vinë Gjermanët, Anglezët, Italianët këtu, edhe ju paguin për gjithë shërbimet që i bëni dhe juve në shpinë tuaj, apo s'rrohet më gjatë tu se është edhe ajri s'është në Tiranë, plus që edhe ato kanarit ujërë të zezat politikës këtu s'preqin që i lamë fund të kati. I keni malet që ju mbrojnë. Veç mbështetjes financiare e fiskale, kryeministri Rama premtoi edhe vijim të investimeve nga ana e qeverisë për t'i ardhur në ndim infrastrukturës së zhvillimit të turizmit në Thethe, jo vetëm. Policia e New Yorkut ka arrestuar qindra studentë të cilët protestojnë për luftën në rripin e Gazës. Universiteti i Kolumbias është paralizuar nga protesta duke çuar në pezullim të aktivitetit mësimor deri në dështim të procedurave të diplomimit. Zyrtarët e lartë amerikan flasin për ndikim të faktorëve të jashtëm. Universiteti i Kolumbias në Shtetet e Bashkuara është kthyer në institucionin simbol të protestave pro-palestineze. Mijëra student kanë bllokuar procesin mësimor dhe kanë ngritur çadra përpara kampusit universitar. Si reagim, policia e qytetit të New Yorkut ka kryer qindra arrestime të studentëve, të cilët kishin bllokuar hyrjen qendrore të Universitetit të Kolumbias. Menjëherë pasi policia hyri brenda, presidenti i Universitetit të Kolumbia publikoi një letër ku i kërkoi policisë të qëndrojnë në kampus deri më datën 17 maj, dy ditë pas diplomimit, për të ruajtur rendin dhe për të siguruar që kampuset nuk do të preken përsëri nga protestat. Na vjen keq që protestuesit të zgjodhen të përshkallëzojnë situatën përmes veprimeve të tyre. Pasi mësua se Hamilton Hall ishte pushtuar, vandalizuar dhe bllokuar, nuk kishim zgjidhje tjetër vetëm të thërrisnim policinë. Kryetari i Bashkisë së New Yorkut, Eric Adams, foli për faktor të jashtëm si nxitës të protestave dhe premtoi kthim në normalitet. Jemi këtu për t'ju treguar disa shembuj të këtyre aktorëve të jashtëm që nuk kanë asnjë lidhje me Universitetin e Kolumbias. Një nga personat është një person me histori dhune në të kaluarën, ai është përpjekur të krijojë kaos. Këto protesta dikur paqësore po shfrytëzohen nga agitatorët profesionistë të jashtëm dhe siguria të gjithë studentëve, pedagogëve dhe stafit është shqetësim për ne. Protestuesit kërkojnë plotësimin e tre kërkesave nga Universiteti Kolumbia, distancimin nga korporatat që mbështesin qeverin izraelite, transparencë më të madhe në financat e universiteteve dhe amnisti për studentët e arrestuar gjatë protestave.
sulmi i 7 tetorit në jug të Izraelit dhe ofensiva izraelite që pasoi në enklavën palestineze kanë aktivizuar protestat më të mëdha në Amerikë që nga reagimet kundër racizmit të vitit 2020. Kështë e gjithë shka e përgatitur për këtë hapësirë informative në orën 11 deri në sërish bashkë në aty sot shemi pas pak.